dashur, pas së klubit të motoristëve e knasi madhe, po të një trailer këtu, një film për aqe shumë shpejt do të ashini për dikun dy javë gjys, premier në televizionin NRK, po ma e rëndësishme orë që ky film është nominuar pra në çmime prestigjioze, çmime të mëdhaja, në Cannes, do me thonë festivali maj madh i filme dhe serialeve në bot, dhe për atë shkak, para se me udhëtu Arbeni, që kam udhëtu së bashku me regjisorin Izar Aliu dhe gjithë të ekipin, murëm na këtu që ta bojmë një premier ma shpet që t'ja marim, për shembull Kanit, ma shpet artistin këtu që kena Arben, mirë mrama dhe mirë se erdhe. Mirë mrama Alush, mirë së gjej. Mirë mrama Arben. Mirë mrama Arben. Është knasia, përse që është kena rethëku se për para ja vetje kun në drejt për drejt në intervist, ose me tushin ta që kena dhe femi, kështu që se knasia unë me dalë, unë e sporshina një, se s'ka lidhë për një të zoni, se kur e merë për shemë dhe atë statu në kanë atje, bile me ma përmende emni, se këta dy ma se jonë fotografi, në që shfitoj ma shumë poena, për që s'ka lidhje. Arben, tregona se përfundoj seriali me incizime me gjithë ato që keni pas gati 2 vjetë, është paraqitur filmi në shumë shtete ku është edhe promovu, edhe është ble, të njëjtën kohë dulën tash edhe gazetat, edhe gjitha ato trailerat, është këtë kohën tu promovu ma shumë, ma shumë. Tregona pak ma shumë tash për filmin, se atëherë normal që s'kishëm drejtë edhe shumë me ditë ku ka arritë, qysh është dhe si pendim vetën. Më shpore mi përshëndes gjithë dëgjues të Radio Lindjes. Me të thonë drejtën që shumë të një vetën është një ponina shumë mirë në top form jam, po është një ndjenë shumë speciale, sidomos kur i sheh njëri rezultatet që kem punuar kohë gjatë, edhe tash e kemi marrë edhe shumë thonë të kanë nominu për në festivalin e Kanit. Është një ndjenjë shumë speciale, si të thash edhe më herët, edhe ka herë kërë po më duke që ku mos me konë në vërtet, po faktikisht e vërtet është. Është, para se të fillojnë femiju edhe me tushë me të pytë, është interesant se duhet më ju tregu për shembull shqiptarëve edhe dëgjuesve, është me rëndësi ata që nuk po shikojnë, po dëgjojnë, se nominime prej 8 serialeve në botë, një prej 8 serialeve që është në Cannes e nominuar, për shembull është edhe Countryman ose Jordbrukene në Norvegji. Është jo vetëm vetë seriali, po janë artistat, rolet kryesore, regjisori, cilësia e filmit e kështu me radhë, gjithë ato kategoria të ndryshme. Ne sa e dim pak për shembull që mos folëm më shumë, më mirë le të befasohen njerëzit. Ne e dim që ju keni më utuar shumë shpejt në kur janë koha festivalit atje. Dhe se njerë nuk u thon pa lidhje atje, pa i thon hajde. Kjo është një diçka që tha një ndjenjë shumë interesant që s'di njerë as çysh mos jell, as çka pritet, ha. Çështë është kod bëj që jemi një i kom rritë gjithë, faktikisht në fillim ja kom nisë me një rol shumë të vogël, edhe nuk jem dorëzu kur gjat. Tash jam merr me aktorin për vitin 2006. Nuk jam dorëzu kur mirë, po në qofse më vjen dita më orë që ka së largë, unë më me të vërtetë as se kum po ondra, as se kum ndru, as nuk kur s'ma ka marrë mene që do të arrijmë ka së largë. Normal, puna jote do me thone ka kriju vetë puna jote, se është puna jo, shumë e madhe, për me ledzu manuskripte, e sidomos edhe me ushtru fizikisht, ne so e dim gjatë pandemisë, qatë që jënë konë regullat të shtërngune, mirë po ti ke ushtru këtë konë për shkak se seriali e kaluj pashtu, edhe me atë punën tonde, fizikisht ushtrimet mentalisht edhe ledzimi i vetë filmit, ose manusit, ka qenë ajo puna jote që nuk je dorëzu ku që shta, edhe normal që vjen diri këtu, puna e tregon të vetën. Arsyeja që ku mështru shumë gjatë pandemis, 5 mujtë ditë nuk jem nëllë kur, asë në shi, asë burë, asë pa më pasurë, që vërkon temperatura, unë e ku mështru për shtë ditë, se është, po i duhet njërë një energji, jashtë akonisht e madhe për me mujtë me bo punën që është duhet, si dhe mërë kur të është njerë një rëllë kërësorë. Si kur e nërkoja që më thëjke këtë gjuhë nërvegjese dhe sture skua fylle i. Me dë vërtet, pritet shumë për një aktori kur t'jesh një
një serial internacional. Tani një me duhet me punu ma shumë se sa kam prit ata, duhet me hon edhe ma shumë se sa kam prit ata. Për arsye treningu që i kum bo, i më konë në top form, edhe fizikisht, edhe psikikisht, edhe duf për mësu ato të ju kanë ofër 800 faqe e dikun, si Franca, si Gjermania, si televizioni i Norvegjisë në kohë jam kanë jepë shumë komentet mira, edhe më të vërtet nuk i kom prit të në këto komentare komplimente për i shtete matë mëdha të Evropës, televizionëve. Alush, dhe shtë vetëm se qëtoj, ne kemë pas shumë herë më Sapir Arbenin, ne kemë dhe shok jetën e përdyqme, kështu që nuk e kemi problem të visedojme dhe me fjallë të lira, se kërë ki një njëri shumë ofër, e gjithmonë i ka të regohë ndrat e tia dhe pasionit ti ndaj filmit edhe aktrimit, kështu që dalë ga dalë në realitet për realizohen ato, edhe pse tha nuk e kam pritë, po ndrat e tina në realitet edhe vetë gjithë potencialin, energjin që ka pas, që ka kushtue, filmit, ja që tani arritit tjetë dhe pjesë e një nominimi ndërkomtar nga vetë festivali i Kanit, që është festival prestigjios që i përnëshmime, dhe më thonën, jo për gjithka. Kësi lojt, seriali nuk është bërë kur për para në Norvegji, asë në Skandinavi. E ka një temë, jashtë zakonisht speciale, tematika e serialit është shumë speciale edhe lidhë do të thonë me botën kanë ju interesu për këtë serial shumë. Lidhet me ngjarjet e botës viteve të fundit. Do të thonë është shumë interesant për çato edhe. Nuk është vetë ja tha ditëve viteve të fundit. Po ashtu është, është një problem botënor e për ata seriali e përshtatet shumë jetës përditshme ekstremizmit, shumë sceneve të ndryshme që janë. Tregona kur është premiera? Çfarë se mendi se kena pikë me ditë datën. Është me 21 tetor në NRK. Do tjetë e mundshme mi po krejt epizodat mrena krejt epizodat do të i treguim për i herë në internet. Në NRK TV, apo? Në app? NRK TV, mundshme mi po krejt epizodat. Edhe për çdo javë i qojnë ka 2 epizoda. Tajteve, e qojnë për shambull epizodin e parë dhe dytën, tajten tjetër epizodin 3, 4, edhe kështu në rrëmë. A është kjo një serial që do të vazhdojnë me sezona për shembull, a është bisedu për të ta shumë po veti pak ma shumë se që duhet veqë kur kemi fillu me gjerime kemi fillu e veqë kjo ku u konë një projekt për NRK-n, ko pasku ta një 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 interesu shumë shtetet tjera si Franca, Gjermania, programi ty në artë që thirët edhe ta shka marë krejt kohë e tjetër, më po shumë temë gjithë buët apo fletë për ta, ta në gazetat për shruin për serialin, jenë të interesun shumë, se e konje, se të thash ma herët, e konje tematikë, bëllë si dhe mësë Franca është jashtë zakonisht e interesunë për këtë serial. Edhe ka marë krejt kohë e tjetër, ta shumë vërët për i shikuzve, se sa miliarda gjindë dhe shikuin këtë serial. Ne këtë kemi po edhe verës, do me thonë gjatë faktikisht nuk ka qenë përshim, po e ko njëftun disa televizione edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në disa emisione, ku ata i kishin ditë pak përshamë për serialin edhe rolin në gjarin e këto. Po, a keni reagime tash direktore ditëve përshamë se jënë të shkujt gazetat ma prestigjose edhe mediat ma prestigjose? Kaj gazetat shkruin për momentin gazetat janë shumë të interesune për serialin, se NRK-ja nuk i ka hapë mundësin për intervista njerë për neve aktorve, asë një gazete tjetër, po prej datës 30, jemi të hapë për gjithë gazetartë edhe mundu me folë për rullin të unë kejtë që ka dunë, mundu në kejtë rullin me hapë tas me përmenë të në autë, ne ka dhonë këtë lirije NRK-ja. Dhe me tonë dhere në datë dhere me datën 30 është e mshedhe, mundu me tregu që është premjera edhe premjera është me 21 të tërë une dhe nisna me datën 4 për në Francë festivali fillon për datës 8 dhere me 13 me datën 13 është ndarja qmimeve. Na i nga të nëminun në kajtë qmimet, në gjashtë qmime gjësejt. Kajtë kategorit, dëmë të. Kajtë kategorit, më falë. Kajtë kategorit tjena nëminun. Kështu që
gjithqysh e di që duhet thot nuk themi. Po. Edhe çfarë është një mirë, domethënë këtu hapen edhe dyrt për ardhmënin, për shumë sene, edhe për këtë ato që vetë ki punu shqat shumë, që ka orë kuat ashtë për shemë, se këtu kur hapën dytë, normal që hapën dytë, jo vetëm në Norvegji, po këtë botën, për rolin ndryshme. Sfëtë të morë një rol të ri. Hajde urime, kalzona se që... Sfëtë të dyrtë jenë hapë. Së thashun e në hapë dytë. Sfëtë të morë një rol të ri, është ja filloj me 28 ja filloj gjerimeve, është për Via Play edhe janë dy sezona. A dhe aty një qimë diçka? Edhe aty diçka një qmim, diçka? Nëjse, s'po folim tash, po kom qep me ditë ma heret se qashtu nga gazetarë të kemi pak. Po i kthejmë pak, na shpresojmë që do të kthejesh me shpërblim, sigurisht, o në Alushi do të presëm në aeroport, ku të kthejesh me flamurin, ku që ze. Po i kthejmë pak gjirime, o jërë, dhe mon, është svit, dhe me thonë me qenë larkë familjes dhe me posë këni projekt ka gjallë që ke posë për 2 vite. A ki mundësi me nga tregu pak për largimin për jetës sociale, jashtë larkë familjes dhe në që që keni vetën, se nuk është edhe let me konë aqë kohë gjallë për shemë, ka ndodhë, ka 6 javë, 7 javë, kënë qenë larkë familjes dhe me thonë dhe pësi që kështë njëri pak është problem me hinë rol kur... Jo, nuk është asë gjo, të më kalzune, për mu fillimi ju koni fështirë, ma për mu nuk o fështirë kur gjëveq, edhe muna mi përbalu se cilë qenë. Këm posë përkrojët mirë për se cilit njëri, për i familjes, për i shokve, për i gjithve, i falendërët gjithë. Edhe unë më konë shumë aktiv, edhe sa jëmë konë gjagjirime, këm postu për shdë ditë senet në ndryshme në Instagram edhe në Snapchat, ma shumë Snapchat, se në vetë ma to mjerna. Kure këm posat përkrojen shumë të modhe për gjithve, në këm posat dhe energji me dhonë edhe ma shumë se në është asohë duhet me dhonë. Shto që... Atë ka mungu përkroja e mërgazve shqiptarën në legjia, ke posat përkrojen sa ti ke menu? Nuk e disë në qëfar aspekti me të përgjithë përkrojes, unë... Me te pat motivimin, ma shumë, dhe më thonë, mu motivu për me luhë rullin edhe ma mirë... Me thumë një bravo, anë i diqka. Po, nuk më kanë thonë shumë vetë për atë punës bravo asë kur gjë heqë, po nuk luhë në rullin, që unë mu si më tha bravo, që së më thonë në rullin të e mu duf me bo. Anë gupëtën, po... Një duna me ndërpesht, du të me tregu një fotografi speciali, kjo është mas gjerimeve, mas i që kry krejt, normal me fotografin ton të famë shumë që e keni, edhe na vetë kina postu ato në reklamën, do me thonë në postimet që kina bëmë portal. Kjo fotografi e ka marrë edhe një gazetë, apo? Po, kjo fotografi e ka marrë një titull ose një gazetë, ose foto.nu, e kom publiku atje dhe më ka thirë redaktori gazetës, edhe o konë intereson qëka ka ndodhë. Tash, rëmë të shohët, më kjo. O konë problem, ju ka dokë shumë interesant mënyra se qysh e ka regullu mjekrën a i personi që ja ka regullu mjekrën, në thonë qysh qëka ka ndodhë, mi a kalzu, mi a tregu rostën e fotografisë, dhe më thonë kusho këj njëre, qëka ka ndodhë, që... A voni cofë qmimit për shemë kure merë, të atjen ka një... Fotografi pak. Me pre pak me ebë një cofë për misë. Se kemi pjesë sotit të tratës. Me morë me qekisht. Me qekisht një qka. Me ka pak një cofë, me avon këtina. Me avon për misë, të ashtë atin e ka shpodi. Nuk e di a kemë atë fotografi në bakë grënë me shku. Në fotografi në kemi, shtarë shumë shpetë të apostojmë, se po du me ditë roli i Arbenit në film kush është, nëse bon. Roli i Arbenit është në rol quhem, unë faktikisht e ka me emnin Nuhi, po umë thirin si Khabib. Barndomskompisen si Reslen Bumbur i Telmar. Si bokseri, a që është e me masu? Po, ashtu është. Një sekundë lëse, pak ma... Oja, e visti u këtë Adil, Tarik... Po ta lezej se që ka botë mund shme e nërkuja me publiku... Qa, dhe t'ki drejt me foj, po... Thiora, se nuk kanë qef, ma mirë. Emri ti original është Nuhi, por aj është emruar pasyllit të MMA-së Khabib Nurmagomedov. Khabib është i fort dhe por është e dëmë punë fizike. Si një ideal i ri, aj për e tëj luftën nga ofër, e cila ka lënë gjurëm të thella. Khabib është skeptik ndaj Marvonit. Marvon dhe mon ajo është e personi që e po maherët në kërëtë në trailer. Dhe nuk beson se ajo është vetëm në pushime me vojzën e ti. Si vëdhë hecë në grup, Khabib nuk do të lejoj që asë gjë të pëngoj dëtyren
që ai dhe të tjerët janë dhënë nga organizata. Ato na jemi 4 persona që janë në rol kryesor. Mirë po, kjo roli i Kabibit është pak më special, se unë jem lideri i gjithve aty edhe vendosi për shumë sene, po jem një person që me të vërtet kam shumë probleme, jem shumë njëri paranoid, kam probleme me ju besu gjithkujna, edhe për që ata e bëm pak rolin tem më të fort se gjitha rolet tjera që janë. Dhe me thonë, Kabibi e ka atë rolin, e cili është një njeri drejt, serios, krejt ato. Është njeri shumë i vendost, njeri për atë që e thotë nuk e thënë fjallin ma. Atë që ka vendos me bo e bon. Tregona pak gjerimet që kanë qenë, për shembull, se keni qenë donatyra shumë bukra që ki postu gjatë gjerimeve, kjo ka ndodhë Norvegjia, po? Kjo ka qenë në Telemark, për ndryshën ka u konë në venin Rauland. Aty e kanë qenë gjerimet. Aty në jetën e përdiqme ato përdojnë, mirën me ato baktise, bojnë të fjarë për ju prodhoni djathin atë, apo? Po. Hapni një prodhim, një kompani djathin. Ajo e ka farë firmën e vetët, djathit. A ka ndonjë mundësi, diqysh, sa të përdojnë, janë regla, se na sa zakonisht me dëshirë, kishëm me kaun atje me në shkune me live stream apo diçka. Në qofse kisha vendosur për atë punën me gjithë që ju kisha marrë juve, kisha marrë këtë me djerë shqiptarë dhe këtë shqiptarë që ako atë. Edhe kuda, po... Do një mundësi për shamur, që shë janë regla se nësi dimas... Me të vërtet reglat janë shumë janë shumë strikte dhe nuk është shumë problemi madhë, se atë janë veç persona që janë thirën me... ato fare... Po, besoj që ndoshtë edhe Franca nuk ashtë e hapën, se kusur në gjithë që po hapët, edhe ka ende masat e pandemisë Covid-it që do tjetë numri kufizum, ndoshtë edhe i pjesëmarrësve. Arben, a volve në treku, a ki pregatit që ki me thonë, kur e me shqimi për shema, se anglisht e qka. A je hala të punu me atë punë, që është një ndjenjë që ato sekonda të jënë më të fështira se të me të tra korona. Valla, është një moment shumë i fështirë, me të vërtet, e këmë posë një pak si najgarë me do shokë që shtu të mbo, thashe me fitu shmimin, që me thonë. Veç po dalë po nona, pik shyri këtë publikën, veç po keshë me ta edhe, po e thamë falimni, se po iku me njerë. Normal, ose veç më se bo tipik, përshamë shqiptare, se po tutna, nëse filon njeri me një qajtë nëse, do me thonë api më njëzit, dhe sot bi me flejtë, e kena me më stefoli, pika, po edhe ajo është interesant, edhe ato me bo, dhe me thonë është një ndodhi shumë e madhe, se këtë kishin thonë, qa ta kjo, dhe me thonë, thank you very much, thank you mother, father, family, edhe në fund me ju, nejse ta shpedim në qysh, se nuk lojnë asem, pa shmatë. Këpik shiftor, ato të sunit. Arben, në qovë se shpresër që kemë fitu një qmem, po intervjistën e pa shpresër që djetë ku ki me jepë, Qëra Lëshune, po të thëmë kështu një të mirë thasha Lëshë, FMI, për mu e qka është me nësishmja që une ku më arritë atë kulminacionin, ku më posë e me posë një rëllë kryesor, që e rëllë kryesor. Nuk kur njët nuk isha me ndu se serialit do të arritë qash lartë. Po, faktikisht, erdhe kje ditë, edhe kje tonër, u bo realitet, une heq kur fashmi me mos me marë, veç masi seriali ju është nëminu për i 10 serialive më të mira në botë, për mu është knasi e modhe, edhe falenderoj Zotin për tanë këtë mira që mi ka qunë. Në qofë se diçka ma shumë fitaj, ato është vishë si bonus. Po veç masi më kanë nëminu e mo... E kja arrit qëllimi. Arben, ju kini pasë në realitet të suksese në disa filma tjerë që kurt, po ashtu edhe me të njëjtin regjisor, Izerin. Izeri ka fituar disa shmime më herët. Izeri është një gjeniu më i madh që ekziston, që unë e kum përjetu me nëjpe gjithë regjisorëve gjithë karrierës tem që kum pos, kum morë pjesë 23 filmat Norvegjisë, 3 vjetë në teatër kombëtar, po unë asë një herë nuk kum po një gjeni asë të masë i Zerin. Edhe gjithë mone këtë buzgjesën e djallë, unë nuk mund të asho kështu shumë serios. Edhe i Zeri, njëtën e përdishme kështu po. I Zeri nuk ka bo, veç me hunë hajtë bëjt diçka, po se cilin film që e ka bo, ka marrë shmim për ta.
I ki disa përshëndetje këtu nga Suedia, nga Stokholmi, një pyetje për musafirin thotë në jetën kohë, si duket bashkëpunimi me regjisorin Izer Aliun? Kjo është një gazetar shoqëri Suedia që të pyet, do të thonë është një gazetar që tash është pensionist normal veç gazetar profesionalist nga televizioni i Prishtinës. Si është bashkëpunimi mes me Izer? Po. Si duket? Është fantastik. Është bashkëpunim. Po të thamë dhamë, Izeri është asë njëri, thjesht që kushtrin me Izerin, ka me pas sukses. Unë jë maj njëri që ka mësë shumë të fatë për gjithve, që më ka orë dita me punu me një njëri si Izerin. Edhe kemë bashkëpunimin shumë të mirë, kemë bisedat shumë të mira, kemë një shosi shumë të mirë me një tjetin, edhe pa marë pasysh tash ka, do të shkojnë amatutje, kemi bon plan që me otu bashkë me... E për normal, kemi dhe një përshëndet tjetër më duket aty me dush? Por lexojmë, e kemi nga Shqipe Aliu, e keni fshinjë, një, ashtë Aluksh e Ceku ma herët, se e kishtë edhe një pytje, kur i kishim motoristët shqiptar këtu. Gjithashtu ne e përshëndesim tani Shqipen dhe thotë më vjen shumë mirë për arritje tuaj Arben Bala. Na bën të jemi shumë krenar gjithë kombin shqiptar, nëse ju ofrohet ndo një rol kryesor jashtë shtetit, do me thonë Norvegjis, sa jeni të gatshëm të pranoni, të lumë, suksese edhe më të tjeshme? Faleminderit shumë Shqipe, unë me Shqipen faktikisht njëna me to prej fëminis, se jemi të bashkë një vendit, Shqipulit. Edhe këtu ofër Norvegjis jeni shumë largë? Unë jemi përgatit për çdo sen. Për se cilin rol, pa marë pasysh ku është. Fast and Furious 900. Unë jam aktor se cilin rol që më ofron. O, jo më shumë me të paqë aty. Për shembull, ajo është Ondreme, me po Arben, jo vetën, me po Arben në numër 9. Se unë veç me armë me marr çmime kështu. A ne që shola don zoti po të them dëmi jap rolet unë jam i përgatitur për ashtu po. Për se cilin do rol edhe pa më pasysh ku. Do të thonë me siguri. Serioz, serioz, do të thonë çfarë do të thashë me thonë, se mundë me tire ata te na për shkak prej serialeve ndryshme që kemi atje në Kosovë ose filmave mirë po. Në Kosovë shkoj me gjithë se pse jo. Po ti Arben na tregon neve, a ke ndaj prej serialeve që i ke pa, ndoshta ke pas kohë, her pas here me shiku, që të ka pëlqen prej tonave shqiptare, pa marr parasysh atë Shqipnisë, Kosovës apo edhe Molit Zi, Maqedonisë Veriut. Unë e masë shumë të këmëshyre veç për mërë, i këshyre stupësat, i këshyre edhe po. Ujqit, ose për ndryshe tigrat, me kolegën tim në Sarafunë. Unë përqenë serialet tjera, fatkesisht nuk kom pasë. Na Kosova shumë është e vogël të me tëshë edhe e kuptaj që është për me maru një serial duhet një budget ka gjejë madhë. Nuk më vim maru serial, që duhet ka shumë punë, duhet me pasë shumë pare, fatkesisht në Kosovë, ka aktore, ka historia, Kosova, ka mos shumë të historia në botë, me më ndaj. Po fatkesisht... Po Arben, seriali ju këtu në Norvegji, në realitet, dalin të kjo, kush e ka finansu? Rubikon, apo NRK, apo bashkarisht kanë punu këtë? Serialin e kanë finansu e NRK-ja me Rubikonin, është edhe arte e Francës dhe Gjermanis. No, këtë kanë morat drejtë në të fërshitje. Gjithë klubin. Këtë botën, po. Këtë botën nashesin. Ka pas një budget gotë 120 milion kruna, që i bjen... Pare madhe. 12 milion. 12 milion kruna. 12, jo, 12 milion euro, po. 12 milion euro. Femija ka një përshëndetje. Në shashtë të redakcion e pak temën të përshëndetje, sotë në Gjerim Has e ka shumë një koment për firmin që Ceko Alushi dhe me thonë, fa, Arbirit nuk i ndohet dizel, kjeri. Van dizeli, tha, Fast and Furious të ndonë që me nere, më në dita që shumica neve shqiptarve të presim aty, për shambull, me të fanë atë ndonë që numër ndonë të ashtë në kur vjenë me ratë. Arben, pse po afron fundit, cilin rol kishe pas shef me lujt gjatë karierës tonde tash në të armën se po volim tash ma gjatë. Si aktor që unë mos shumë ti e pëlqej është Al Pacino edhe Robert De Niro. Me të vërtet kisha pas shef me pas një rol si kur ata që kanë bon filmat e tyne që i kanë në rol të mafis, shefet mafis, se di që është në andra jemja me pas një rol t'il, po jo rol të vogël, për me konë në rol kërësore me të vërtet. Me të regu se si bëhat. Me ndaj që një film e kësa ty. Nuk është akon larkë për tyne.
Një film me këta dy, do me thonë, me bo një film me këta dy. Me ta, me, një nivel, në nivel. Me ta s'muna, ose s'kam shonsë me bo no. film me ta, mirë po, me po. Në qatë zhongër. Nuk i djetë, nuk i djetë. Në zhongër. Nëjse, këtu tash radio linje normalisht që e ndëgjojnë këtë botën, edhe kena do regjisera, dhe regjisor që në vend të ndryshme që kena post intervista, ma me mendja që edhe ndëgjojnë, edhe ka daldali shkon pi fjales në fjall, në vesh edhe më tutje, edhe ma me menja që suksesi arjet. Ne po afrojmë ka daldali fundit, këto minutat e fundit me kosë gjatje ekstra, përshka këse kemi Arbenin këtu, shohim sot, ma me menja që qëmimin kur mirët në kanë, intervista e parë do tjetë drejt për drejt live nga Franca për Radio Lindjen, sepse ashtu kemi edhe kontratën, kështu që ne presim Arbenin me në lëmru. Datë 8 në lësh, datë 8 tetor ishte, ha? 13. 13 tetor, na presim. Rova dhe një lajmë tjetër, kush ka qef me këshyrë se jolin, jenë dy pjesë në me datën 12, është premiera botnore, prej orës 10 më nxes, deri në orën 11:30 në Instagram, mundet me hinë kanë series, me për cilë kanë series, edhe në qofë se dojnë me posë jolin. Ok, dhe me thonë ma herë. Osh direkt, po, osh direkt mundet me këshyrë. Në Instagram, vetëm në Instagram, ha? Në Instagram. Ok, po atëre, ata që kanë dëshirë, ma me menja, se kina po, se s'kina po asë drejt, përveç Arbeni edhe roli tjera dhe kam po, ne me sigurisë do të provojmë ta tjeme aty në Instagram, ta bëjmë atë premjere për veti, edhe një të nko, ne do të përcjellim këtë kohën Arben, çdo minutë deri sot kthehesh prej atjet. Ne të urojmë suksese, si gjithmonë do të jemi mbas shpinës tonde për çdo moment, për çdo mbështetje që duhet, çat kapacitet na që kemi. Faleminderit shumë Alosh, unë e kam për qëllim i ndruaj moshën shqiptarëve të Norvegjisë se gjithmonë i mjekon sy për të keq. Por po të premtoj që kajt ndryshe kam kon punë edhe pak. Me siguri. Besoj që edhe më herët që të cekë, që ndoshta se ke pasë përkrarin e madhe, mendoj që tash do të zgjohen nga gjumë, se na bim shumë herët në gjumë edhe nuk i kuptojmë edhe nuk japim rasin si dhe mas artit edhe kulturës. Kjo me rolit e ju edhe punë e ju, dhe më që e keni bërë pandërprej, besoj që meriton gjitho shqiptarë këtë në regji t'i hapë synjit edhe të përcjellë sepse mund t'a ka pasionit dikush të aktrimit, edhe pse jo mos tjetë iniciatorë vetë Arbeni. Unë i falenderoj gjithë kush dhe më në përcjellë, unë vjen mirë, kisha posë qef sa ma shumë ndjekës me posë një Instagram, zdi sa ere kom postu në Facebook për me bo ndjekës sa ma shumë, sa ashtu po më duhen shumë, po kush ko qef jem shumë falenderu, se falenderojnë ka zemëra, po... Më sarojmë pra se Arbeni një të ko është inspirim i gjeneratave të reja, inspirim që munësh nëse punon, munësh me arrit ato që ndronë. Dhe me thunë, kjo është thjesht, shumë thjesht, është inspirimi, është Arbeni, unë e di që shumica gjeneratave të reja që i shojnë serialit ndryshme, e kam po Arbenin, edhe do të shojnë, edhe me siguri se do të del edhe një Arben tjetër, ka da dolja 2 a 3 a këtë që avin me renë. Ne të falendojmë shumë që ishe sonë të mene Arben, të urim suksese, rruga marë, edhe me siguri se do të bëjmë edhe një premier tu me atë datën 13 kur je atje, do të mundohemi pra që... Në premier me datën 16 kur këthejna. Unë do është atë vërtet atje deri sot atje se ku më dita mundë më komo. Çmimin e padojnë në përgjysmë. Çmimin po ja vllok ai çop dukat edhe juve. Edhe neve ana bile u dalim folim. Keq po një marr benin kan, kështu që ne të urojmë edhe ti suksese. Edhe me siguri se shihim aty te tepi kuq. Arben të urojmë suksese edhe shpresojmë takoni me më shumë koleg artist atje. Kështu që edhe ndoshta edhe më shpejt mund të arrish të ato rolet që i cekë më herët edhe ti je pjesë e filmeve dhe më prestigjioze që janë luajtur nga artistë dallu. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Suksese.